Shëtitjet në shesh janë rutina e shumë qytetarëve të Prishtinës dhe jo vetëm. Që nga fillimi pandemis e deri me tani, masa bazike anti-Covid është mbajtja e maskës. Shumë nga ata që vend kalimi kanë këto pjesë nuk u pantë i respektonin. E numri atyre që zbatonin këtë regull ishte minimal. Prandaj qytetarët konsiderojnë se masat nuk po respektohen as nga ata që vet i kanë vendosur. Nuk po respektohen as pej qeverisë, as pej qytetarëve nuk po respektohen, po edhe nuk po di qysh tash me kjo është politikë. Dikush prej tyre ka treguar se është harruar se këto veprime preventive janë domosdoshmëri. Është një farë lloj vakumi, sepse nuk ka numër të madh të infektuarme as rastet vdekjes, kështu që njerëzit e kanë formuar një bindje që nuk është fort domosdoshme. Edhe pse duhet me qenë domosdoshme, se kjo është për neve. Mirë po masat kundër virusit u pan të respektohen në shkolla. Nxënësit e klasës së dytë në shkollën fillore Gjemal Mustafa, që janë ndër gjeneratat më të sfiduara nga pandemia, kanë kuptuar se mbajtja e maskës është e domosdoshme për të kthyer në normalitet. Drejtoresha e kësaj shkolle, Vjolca Jupolli, ka treguar se që nga fillimi e gjerme sot, rregullat janë zbatuar. Masat janë respektuar çdo herë, po edhe tash që jemi, domethënë, të vazhduar ti respektojmë ashtu çështë para shë protokollit, domethënë fëmit do të më qëndrojnë me maska. Mësimi në këtë shkollë është mbajtur deri më tani vetëm me një skenar. Deri më tani, domethënë çështë kemi filluar prej shtatorit, domethënë jemi me skenar të rikthimit, që domethënë jemi komplet. Deri tash asnjëherë s'kemi dhënë se kemi ndryshuar skenarin. Vendosja e maskës e certifikata e vaksinimit janë kushtet themelore për të hyrë në fakultetin ekonomik. Askush pa plotësuar këto kritere nuk mund t'i mbajë ligjëratat në fakultet, sepse qysh në hyrje sigurimi po kontrollon se cilin nga ta. E se gjithçka po shkon siç duhet, e thon edhe vet studentët. Respektohen, na kërkohen domethënë kartelat e vaksinimit, gjithashtu edhe vendosja maska. Studentat i na dalën dy grupe, edhe pse na për shembull viti i tretë nuk kena mërë shumë, prapë ndohen dy grupe, lëna hapësira mes bankave, për certifikatat vaksinimit ma shumë është konstrikt e ka fillimi i vitit. Në anën tjetër, gastronomët kanë treguar se mos respektimi masave nga qytetarët në lokalet e gastronomisë janë si rezultat që fillimisht nuk u zbatua nga krerët e institucioneve. Ka qenë një lloj revolte e krijuar edhe prej qytetarëve, edhe prej bizneseve, sidomos të cilët ishin përgjithse për shpenzimet e tyre, do thotë të qirave dhe të punëtorëve, sepse mbajtja e masave ka një kosto të vetën, edhe pse jemi për mirë mbajt masat edhe gjithmonë e bëjmë një thirrje të tillë, mirë po një thirrje të tillë ka filluar të dobësohet. Certifikata plotë e vaksinimit nga sot e tutje do të kërkohet në aeroportin e Prishtinës dhe në autobuset e trafikut urban.